Ne, këta jemi sot dhe ndjekim të një një protest me simbolik të fort, por dhe me sakrificë madhe të disa ishtë të përndjekurve politik. Do zhvendoshemi në lidhje drejt për drejt me kolegen Gerola Hate, cila do të në thot e diçka më tepër, por pse jo do të pasiroj dhe zërin e tyre. Gerola, të përshëndes, për çfarë bëhet fjalë? Gjoj të përshëndes, prej 5 ditë është tashmë, po mbahet një grevë urie nga ishtë të dënuarit politik, vetëm pak metra larkë parlamentit, ku kërkoj një pension të posaçëm shtetëror dhe dëmë shpërblim për punën e tyre të papaguar. Ditën e djeshme, një prej protestuesve ka pasur probleme shëndetësore dhe ishtë drejtuar spitalit për trajtimin e durë mjekësor, tek sa sot është rikthyer sërish në grevë urie për të vijuar shëndresin e tyre dhe për të marrë trajtimin financiar që kërkojnë nga qeveria. Ne po afrohemi për të pasur zërin e tyre dhe për të shpalosur edhe më me detaje të gjitha kërkesat që ishtë të dënuarit politik kanë. Ne jenë në grevë urie për të drejtat legjitime që në takojnë. Pika e parë, pensionet posaçme shtetërore. Ne një 5 në fletërojnë zyrtare 23 maj 2023, që e ka firmos Belinda Balluku. Jena për punën e papaguar, që nuk në është dhënë, Fatosano bëri 3 vjetë e Gjysburg, mori 100 milion lek pa punuar, 50.000 lek dita burgut, ne në dhënë 17.000 lek ditën e burgut, dhe nuk në dhënë punën e papaguar, që kena punuar nga liri, kena majtë 5 ministrit kresore të kohës të diktaturës me floririn që dilte nga spaci. E treta, është pika kryesore e ndërtesës që ne ka marë Erjon Velia. Kjo është shtëpia e shenjtë burgosë politikë që përfaqëson dhe busti i kohës që ne ka lënë regjimi, ashtu na ka katandisë. E katra e punës, kena dhe një pikë të përbashkët me minatorët që dalin në protesta, kërkojnë drejtën e tyre, kena pikën numër 4, kërkojnë statusin e minatorit. Po mos ishim pensionet e posaçme, edhe ne atje do kishim përfunduar. Na kanë mbështetur, do i mbështesim, se të njëjtat gjëra na bashkojnë me minatorët. Faleminderit. Ndërkohë, zotria ngjitur me ju është 84 vjeç dhe ka ardhur nga Mirdita për t'ju bashkuar grevës së urisë dhe qendrës sua. A mund të më thoni disa fjalë për çfarë jeni sot në grevë urie? Tani unë vim nga Mirdita, jam Anton Qupi, po burgu politik në Spash, kemi punu në minjere, 34 vesh kam hinë burg, kam në 3 vëtë zërak matë vogli, 6 mush, 7 vesh, e qëtë 10 vesh, kërë kërë humë djalin, e kam marrë vesh mas 2 vesh, e kam marrë dhe të vesh për të sëpa bukë, e shë plakos kërë me makinë i vdekun. Dhe e se tajtimi në familjarë, dhe familjës tonë, i ka pasë gjithmonë, i ka në hekë nga puna, i ka në shu gruë në punime në kanalet Zeza, gjithë e matë i këshijet. Mas i erë dhe marësia, kam hinë dhe 2 herë më burgë. Në kërë kërë bëmë grevë në urisë në 94, në burgosën bëmë grevë në urisë të përshpia së në jesho, e në në rafën, në torturuën, për drejtët tona. Me gjithë të, ne nga Grimca që nga dhanë, anë që e la me Remizali në këto, mund ka 5.000 lek për ditë burgu, duke kërku edhe tharë se flokës në zmi e hoxha, si dhe në të koka kërë ashtu, kërse në s'kim pas ujë me pijë. Edhe ne kërkujem që punë e papagume që i punu si slever, pa hangër në tërtura, që të apit e shpërbimin e maksimal, pension e special, së kërë ka në minatort. Ne pension e tura jene që harake, dhe me thënë, e ka e bërgosë që merë 120.000 lekt vjeta, që asila që nuk e shumë. Imi të rritu e nga gjithë partit, nuk imi gjithë mështetje, asiherë, vetëm gjenjeshtra, edhe godinën që një pas këto nga shishe ta kryetari grevës, nga ka marrë e në velia, ku nuk kemi mënësi që dhe kërëm një janë kësë. Faleminderit.
Gjoj nga një biset para prake në fakt që unë kam pasur me ishtë të nuari politik të cilët ndodhen sot në grevurie. Nga vitin 1925 në vim kanë qenë rreth 12.300 të dënuar politik dhe sot janë gjallë vetëm 500 prej tyre. Kështu që kostoja dhe trajtimi financiar që ata kërkojnë është relativisht i ullët, ndaj shpresojmë që të gjitha kërkesat e tyre pa dushim të gjenjë një rrugëzidhje. Falenderoj, Gerola, uroj të gjendet një zgjidhje për e këta persona që kanë gjetur forcën të protestojnë edhe pse ndoshta të pak në numër, por me një mision fort.